تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى dolaçdonëkët liber Fadlu l'Islam, Vlera Islamit, dhe jemi të kapitulli fundit të këtit librit, ku thot autori Shekhu l'Islam Muhammed ibn Abdul Wahab rahimahullah, babu të tahdhiri min el bid'a, babu të tahdhiru min el bid'a, do më thonë, kapitulli paralajmërimi prej bidateve, paralajmërimi prej bidateve. Thot al-allama al-imam Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahullah, se al-bid'a, do thon bidati, është ajo që është shpikur në fejën e Allahut subhanahu wa ta'ala, që nuk është pjesë e saj. A është ajo ibadet, ose dhikr, ose diçka do më thonë që është për çështjeve të fesë. Sepse feja Allahut subhanahu wa ta'ala është e përsosur. Lavdia e takon Allahun subhanahu wa ta'ala, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk vdiq për vetëm se kjo fe u bo e përsosur, domethënë e plot. Se thot Allahun subhanahu wa ta'ala, "El yawma akmaltu lakum dinakum", sot u përsosa un juve fen tuaj. Thot Sheikh Fawzan hafidhahullah, domethënë se nuk ka nevojë askush me bo shtesa në këtë fe, ose me hek diçka prej saj. Edhe nëse ai i cili fut çështje të shpikura të reja në fenë Allahu subhanahu wa taala, edhe nëse është niyeti i tij i mirë. Do thonë, nuk mjafton fakti se e ka niyetin të mirë, çaj me fut çështje të reja në fenë Allahu subhanahu wa taala. Nuk ja legjitimon, domethënë, niyeti i mirë me ja leju atij se me bo shpikje dhe risi në fenë e Allahu subhanahu wa ta'ala. Por thot Sheikh Fawzan hafidhahullah, ajo është, do më thonë, bidatçi, edhe nëse e ka niyetin të mirë. Edhe nëse e ka niyetin të mirë. Sheikhu këtu, autori rahimahullah, sikur se do më thonë edhe e ka titulluar librin e ti këtu, Fadlul Islam, Vlera Islamit, dhe do me nga të regu, do më thonë, ajë njëri i cili do me i kor ato dobit dhe përfitimet e islamit që Allahu subhanahu wa taala ka premtuar në librin e ti, ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sunetin e ti, dhe suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është gjithashtu shpallje për Allahu subhanahu wa taala, nëse do ti me i kor këto fruta dhe dobi, atëherë duhet largohesh edhe prej bidateve, prej çdo lloj bidatit. Se nuk ka bidat të mirë. Çdo bidat është domethënë shpikje, dhe çdo shpikje domethënë është humbje, devim, dhe çdo devim domethënë është në zjarr. Dhe thot Sheikh Fawzani hafidhahullah, gjithashtu argumentet që tregojnë, që aludojnë se kjo fe është e përsosur dhe nuk pranon as shtesa, as çështje domethënë me jek prej saj, është gjithashtu fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Kush shpik diçka në çështjen ton, domethënë në fen ton, që nuk është pjesë e saj, ajo i refuzohet, ajo refuzohet. Dhe një riwayat tjetër ku thot pejgamberi alaihi salatu wassalam, men amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Kush vepron një vepër që nuk është për çështjes son,
ajo do më thonë në i refuzohet. Se dikush mundet më thonë, si pas rivajetit të parë, ku shpik diçka në qështjen tonë, thotë, jo, po unë se kam shpik, unë veç se e veproj. Jo, do më thonë, edhe në rivajetin e dytë, hynë dhe janë të përfshirë edhe ata që veprojnë ato, që i veprojnë ato shpikjet në fejnë Allahu Subhana wa Taala, se ato i kanë ato të refuzuara. Të refuzuara. Dhe Sheikh Salih al-Sheikh, hafidhahullah, thot se shkaku, ose shkaqet, pse është përhap bidati, që ndronë të disa pika. Pika e parë, shkaku që me u përhap bidati në mesin e muslimanve, është ignoranca. Ignoranca për sunnetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Shkaku ignorancës do më thonë, njerëzit shpikin në fejën e Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe duhet me ditë, do më thonë, si që thotë shekhu jonë ndëruar, shekhu Arafati, hafidhahullah, se bidati është prej shkaqeve më të mëdha për përçarjen e muslimanëve. Do të thonë, prej përshkaqeve më të mëdha që më përçarjet musliman është bidati. Është bidati, do më thonë, ata që veprojnë bidate dhe që shpikin bidate, shkaktojnë përçarje dhe grindje në mesin e muslimanëve. Do thon pika e parë, siç e thot Sheikh Salih al-Sheikh, pika e parë prej shkaqeve të përhapjes së bidatit është ignoranca. Pika e dytë thot Sheikh Salih al-Sheikh, hafidhahullah, është domethën epshi ose ëndjet që i pasojnë njerëzit. Që i pasojnë, do më thonë njerëzit, ata kanë, do më thonë, edhe ignorancë, kanë ignorancë, po me këtë ignorancë, do më thonë, kanë edhe, do më thonë, epshet e tyre që i pasojnë, edhe në basë të kësaj, do më thonë, në i shpikin ato bidate, si për shembull, thotë Sheikh Salih al-Sheikh, si bidati Khawarijve, si bidati El Murgjia, dhe bidati El Qaderija. Shkaku i tretë, thotë Sheikh Salih al-Sheikh, pse njerëzit, do më thonë, shpikin dhe fusin bidate në fene Allahu Subhanahu wa Ta'ala, është qëllimi i mirë. Ato, do më thonë, kanë qëllim të mirë. Po ky qëllim të mirë nuk është i shoqëruar ose i bashkangjitur me dije të saktë, por kanë ignorancë. Kanë ignorancë dhe epshë. Edhe bashkoja, do më thonë, kësaj, ignorancë, epshët dhe qëllimi do më thonë i mirë që ata pastaja duke tentuar se me bo diçka, në realitet do më thonë ma shumë prishin se sa do më thonë në drejtojnë. Shkaku i katër, thotë Sheikh Salih al-Sheikh, hafidhahullah, është el ghulu, është do më thonë në teprimi, ose te kalimi i kufive, ekstremiteti, me kalu do më thonë në ekstremizëm. Gjithashtu kjo është domethënë na prej shkaqeve për njerëzit domethënë na me shpik bidate në fenë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe secili prej neve domethënë këto pika që i ka përmend Sheikh Salih al-Sheikh, domethënë ignoranca, epshi, ekstremiteti e kështu me radhë, duhet me i pas domethënë njeriu parasysh dhe me marr për vete domethënë shkollë që mos më ra prej donjë pikë prej këtyre pikave që kanë përmend dietarët. Pastaj, autori rahimahullah e ka përfunduar këtë kapitull me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me dy transmetime nga dy sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku se hadithi është hadith el-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, ku thot wa adana rasulullah sallallahu alaihi wasallam maw'idatan baligha. Thot Irbad radiallahu anhu se pejgamberi alayhi salatu wa salam na këshilloj ose na e bëni një përkujtim, ishe domethënë një përkujtim i fuqishëm. Sa që wajilat minha al-qulub, do të thonë rënqethën prej saj zemrat tona, wa dharafat minha al-uyun, dhe u mbushën sfit me lot.
Kulna, ato që ishin prezent për sahabëve ridvanullahi alejhim, kulna ja Rasulullah, o i dërguari Allahut, ke enneha maw'idhatun muwaddi'un. Sikur se ky fjalim, ose ky përkujtim, sikur se është domethënë atit që largohet për një vendit, ai i cili merr domethënë, si thuhet ajo, lamtumir, rukëtimin domethënë, po. Atëherë, Ausin, domethënë, atëherë i kërkun pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me i këshillu domethënë edhe me një porosi. Atëherë u tha pejgamberi alaihi salatu wasallam, usikum bi taqwa Allahi azza wa jall. U këshilloj ose u aporosiz juve që ta keni frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, keni takwa. E dyta, es-sam'i wa ta'a wa in ta'ammar alaykum 'abdun. Edhe të jeni të bindshëm, të jeni të bindshëm dhe ta dëgjoni pushtetarin, edhe nëse ai pushtetari është një rob. Edhe nëse ai pushtetari domethënë është një rob. Fa innehu men ja'ish minkum fa sayara ikhtilafan katira. Ai i cili prej juve ka me pas një jetë të gjatë, ka me pa domethënë shumë mospajtime, shumë grindje. Atëherë ku është rrugdalja prej këtyre grindjeve dhe këtyre përplasjeve dhe këtyre mospajtimeve? Ku është rrugdalja? Se pejgamberi alayhi salatu vesselam ka treguar këtu smundja, smundjen që do përhapet, po gjithashtu edhe na ka treguar ilaçin. Se si me u shëru prej kësaj smundje dhe se si me u mbrojt muslimani prej kësaj smundje. Atëherë u thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, fa alaykum bi sunnati wa sunnat al khulafa ar rashidin al mahdin min ba'di. Do më thonë, kapuni pas sunetin tim dhe suneti i khulefa dhe rashidin të udhëzuar pas meje që janë. Ku janë ata? Abu Bakri, Omeri, Uthmani dhe Aliju radiallahu anhum. Addu alejha bin nawajid. Kapuni ash fuqimisht, si ku se kapin do thonë me dhëmbalët, fort. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Dhe kini kujdes, dhe kjo është shkaku pse shejhu autori rahimahullah e ka sjell këtë hadith në këtë kapitull. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, dhe kini kujdes. Kini kujdes, domethënë veçse çato shejhu Fozani hafidhahullah, kjo është domethënë kjo përmban paralajmërim prej bidateve. Iyyakum wa muhdathatil umur, domethënë paralajmërim prej çështjeve të shpikura. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Çdo shpikje domethënë në fenë Allahu subhanahu wa taala është risi, wa kullu bid'atin dalala, dhe çdo domethënë risi është humbje, është humbje. Dhe thot Imam at-Tirmidhi rahimahullah në fund të hadithit se hadithi është hasanun sahih. Hadithi është hasanun sahih, dhe shejhu jon Sheikh Arafati hafidhahullah thot po, hadithi është si ka thënë Imam at-Tirmidhi rahimahullah hasanun sahih, për shkak se disa prej rrugëve të këtij hadithit janë hasan dhe disa të tjerë janë domethënë në sahih. El Imam Sheikh Salih al-Fauzan hafidhahullah thot te ky hadith se ky hadith përmban, ky hadith domethënë përmban obligueshmërinë ose detyrën për çdo musliman dhe muslimane me qenë pasues. Pasues i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me i braktis domethën çështje të shpikura, çështje domethën risit në fenë Allahut subhanahu wa taala. Edhe nëse njerëzit ato i zbukurojnë dhe i quajnë si të mira, jo, nuk qëndron çështje domethën ato ndjenje të njeriu, nuk mjaftojnë, por që një çështje të vërtetohet se është ibadet, duhet me pas argumente prej librit Allahu subhanahu wa ta'ala dhe sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. Thot Sheikh Fozani hafidhahullah, kjo ka qen rruga ose metoda e pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam se ai shokt e vet ridwanullahi alaihim i përkujtonte, i këshillonte. Kjo thot Sheikh Fozani hafidhahullah nuk e bënte domethën dit për dit, la ju dawim,
Nuk ishte domethën e përditshme, por e bënte her pas her. Një ditë e bënte, disa ditë nuk e bënte, pastaj prapi përkujtonte. E kështu domethën e vepronte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij ridwanullahi alaihim. Dhe këtu thotë Sheikh Fozani hafidhahullah, ky përkujtim nuk ka qenë përkujtim i lehtë ose i thjesht, me i thënë, po beliga, do thonë jo jesira, do thonë përkujtim i lehtë, por ka qenë do më thonë në përkujtim i fuqishëm, që a ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabë dhe ridwanullahi alaihim, dhe është përmend thotë Sheikh Fozani hafidhahullah, se ky përkujtim ka ndodhë që ky do më thonë, që transmetohet këtu nga Irbat ibn Sari radiallahu anhu, ka ndodhë mas namazit të fejgjërit. Mas namazit të sabaut, kure kanë falë muslimant me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, atëher i ka përkujtuar, do më thonë, i ka përkujtuar në këtë këshilë madhështore. Në këtë këshilë, do më thonë, madhështore. Dhe ajo është, do më thonë, rruga e pejgamberve, thotë Sheikh Fozani hafidhahullah, rruga e pejgamberve është që ata pas ardhësit e tyre dhe të afërmit e tyre i këshillojnë, i përkujtojnë, i porosisin. Dhe ato porosin ndërlidhen me fenë Allahu subhanahu wa taala dhe në radhën e parë me tauhidin Allahu subhanahu wa taala. Jo me çështjet e dunjas. Jo me çështjet, domethënë, e dunjas. Edhe e përmend këtu Sheikh Fozani hafidhahullah se fjala Allahu subhanahu wa ta'ala, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Ai është gjithë domethën prezant dëshmitar kur Yaqubit alayhi salatu wasalam i erdhi vdekja dhe ai u tha fëmijëve të vet, kë do adhuroni ju pas meje. Do thon çështja ishte preokupimi i tij më i madh, çështja e tauhidit, nuk ishte çështja e pasurisë, se çka do bëni me pasurinë, kush ka më merr, çka ka më marrë kështu më radh. Por çështja, do thon, më kryesore dhe më e rëndësishme ishte domethën na tauhidi, veçimi Allahu subhanahu wa taala me të gjitha llojet e ibadetit. Pas kësaj domethën pas takuas, pasi që pejgamberi alayhi salatu vesselam i ka këshilluar me takua që të kenë frikë respekt ndaj Allahu subhanahu wa taala, dhe kjo e takua, thot Sheikh Fozani hafidhahullah, është një fjalë, një term që i përmban të gjitha të mirat. Që i përmban, domethënë, të gjitha të mirat. Sepse takwa do të thotë dhe e përmban, thot Sheikh Fozani hafidhahullah, veprimi i obligimeve dhe largimi prej ndalesave. Domethënë, me i vepru obligimet, me i vepru detyrat që i kanë muslimani dhe muslimanja, dhe në anën tjetër, domethënë, me i braktis dhe me u distancu dhe me qëndru larkë prej ndalesave. Do më thonë, ka përmend pejgamberi alayhi salatu vesselam këtu një fjalë, do më thonë, na, ose një term, do më thonë, shumë i përfshishëm dhe i dobishëm për ata, do më thonë, që marin këshil. Për ata, do më thonë, që marin këshil. Pas takuas, do më thonë, devoqëmërisë, frikë respekt dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çështjen e bindjes ndaj pushtetarëve. Thotë Sheikh Fozani hafidhahullah, sepse prej takuas ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala është që me u bind pushtetarit. Do thonë, me njerëzion pas takuas përmendet çështja e bindjes ndaj pushtetarëve. Që do të thotë Sheikh Fozani, kjo është pjesë e takuas. Që ti bindesh ti pushtetarit, për shkak se është urdhër në librin Allahu subhanahu wa taala dhe gjithashtu edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për bindje ndaj pushtetarëve musliman. Ose thon fe është ibadet, bindja ndaj pushtetarëve. Edhe këtu e përmend pejgamberi alayhi salatu vesselam, edhe nëse ai i cili e merr pushtetin në dorë është në rob. Do thonë kjo për arabt shumë e rëndë, shumë e vështirë. Bile në disa ahadithe dhe transmetime tjera është edhe nëse është robi min al-Habesha,
nga Etiopia dhe ka kokën si rushi të thatë. Të gjitha këto çështje domethënë që arabët nuk i duan, edhe janë të neverishëm ndoshta për to, nëse ai e merr pushtetin në dorë, e keni obligim, keni të bindshëm ndaj atij. Që me u atëshërënos prej zemrave atë mos bindjen. Se rapë nuk ishin mësu, do më thonë, të jenë bindur dhe i dikuj. Ishin mësuar, do më thonë, në tri në Salamadi. Edhe Shekha Rafati, hafidhahullah, thot, për këtë shkak edhe imam Muhammed ibn Abdul Wahhabi, rahimahullah, i ka dhënë kësaj qështjes shumë rëndësi të madha. Edhe në shumë prej librave të tje ka përmen këtë, bindja daj pushtetarve. Se dhe kohën që ka rritë Shekhu, rahimahullah, kanë qenë njësi, do më thonë, në se cilin vetë. Që kështu me i bashkuar, do më thonë, me një imam, është përqëndruar në këtë çështje madhështore që është prej bazave të ehli sunnetit, bindja të pushtetarve. Nuk mundet dikush me dalë për javë në për demonstrata, nuk mundet me dalë dikush, do më thonë, me i quet ato kryengritje dhe revolucionet si të mira, edhe me thonë, unë jam prej ehli sunnetit. E nuk shonë shumë ehli sunnetit. Edhe nuk është se ne ta avojmë vullën ty, ose ty neve na avojmë vullën. Kjo nuk është feja prona ime, as prona jote. Është feja Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk mundet me i quajtë Sejt Kutubi ato keramita i ka quajtë revolucionista. Ato keramita që kanë vjedh gurin të zi në Mekë, i kanë quajtë janë njërës revolucionista. Revolucion kanë bo ata. Kurse Uthmani radiallahu anhu, ka qenë në khilafetin e Bubekrit, Omerit, Uthmanit dhe Aliut, ka qenë dopsi ajo. Ajo dopsi ka qenë. Shprasti e ka quajtur. Edhe tash më thonë, jo edhe, ju një të ehli sunnetit, hajteni, se ne imi shumë, e kimi atë rrethin shumë të gjërë. Jo, nuk kimi i Huanca, nuk kimi, si ka thënë Shekh Ahmed e Nejmi, rahimahullah, si supermarket. Sepse, supermarket, çdo produkt e gjenë aty në brendë, edhe i Huanca të ashtu. Shia, Rafi, Dinasara, do shta Sufi, Eshari, të gjitha i kanë brendë. Edhe thonë, të gjitha imi bashkë. Ato që i kimi mos pajtimet, ishë nuk i përmendim ata. Jo, çështja është, domethënë pyetjet bën pastaj. Domethënë që thoshe Fozani hafidhahullah se në bindje ndaj pushtetarëve, në bindje ndaj pushtetarëve është bashkimi i fjalës së muslimanëve. Aty bashkohen ata. Dhe aty është fuqia e umetit dhe u plotësohet çështja e tyre dhe pengohen fitnet dhe këqija që përhapen. Dhe të këqia, do më thonë, na, që përhapen, kurse thot që e Fozani hafidhahullah, ato, armiqt e islamit, pikërish nuk e dun këtë, që musliman të kthehen dhe të bashkohen mas pushtetarve. Nuk e dun këtë armiqt e islamit, se të janë të shka përnderdhur aty. Edhe vina i tjetri, nga ku do qovë vjen, nga lindje përendimi, ku e diku, i merë ato vende si do ajin. Se s'ka ku shëmbron aty. S'ka ku shëmbron aty. Ti tash, në ato prallat, je shumë i kujdesshëm për Facebook-un tënë. A është ashtu? Për Facebook-un tënë je shumë i kujdesshëm. Që mos më thënë aty do një fjalë që ai tjetri për Amerikë ta mbyll. A është ashtu? Po si mendon ju ato pushtetarët në Egjipt dhe në Saudi? A nuk e din ata se Amerika dhe ato tjetri mundën të bëjnë dëm? A nuk ai frikë për vendin e vetë? Edhe për në shtetas të vetë? Ti ke për atë Facebook-un tënë ke frikë, mos me shkruj të do një fjallë që është në kundrështim me ato regula që kanë vendosë ata. Edhe je kujdesshëm. Ajë tjetëri thosh, jo ajë ne dalë, pse nuk dalin, pse nuk shkojnë, pse nuk shkatrohen. Si ka thonë Omeri radiallahu anhu, se nuk ka islam përveç se me gjemat. Dhe nuk ka gjemat përveç se me ushtetar, me sultan. Dhe nuk ka sultan pushtetar përveç se me bindje dhe dëgjim ndaj tij. Se përndryshe pse ai është aty? Pse është aty ai domethënë? Ai pushtetari. Edhe pse është domethënë ai rob? Edhe në disa hadithe që e thamë është përshkruar edhe me cilësi të tjera të ulta, megjithatë pushtetari nuk i bindet për shkak pamjes dhe dukjes që ka, por për shkak pozitën që ka. Edhe me gjitha ato që Shekh Arafati hafidhahullah kur kanë folë djetarat për marjen e pushtetit, kanë përmend do më thonë se prej kushteve që me marrë dikush pushtetin, që me qenë i lirë, njëri i lirë, jo rob me qenë. Prej kushteve, me qenë i lirë. Po si ndodhë kjo me bo robi me u bo
pushtetar ka mundësi që pushtetari kryesor e qënë në një vend të caktuar. Edhe ajë do më thonë me pas në dorë atë vendin të caktuar. Ajë pushtetari do më thonë kryesor, pushtetari maj math e atit vendit, atë do më thonë ja e për detyr, atë rajon ti e ke nën kujdes. Atëherë, ata banorat e atit vendit e kanë për detyr të i binden atit. Edhe nësa josh, robi atit qetri që është atje për poshtë. Nuk ka të drejt askush me thënë kështu jo, po ai rob është, jo, e ke detyrë për të bindesh atij. Ose thotë Sheikh Arafat hafidhahullah, e merr pushtetin në dorë me fuqi. E merr pushtetin në dorë me fuqi. Edhe çeshja domethënë na përfundon në dorën e tij, edhe ai hyp domethënë në majës së kulmit ose domethënë majës së pushtetit, i hyp aty. Edhe e merë sigurin e shtetit, policinë, ushtrinë, dorën e ti, atëherë, e ke për, edhe nëse ka qenë më përpara, do thonë, robi atit tjetërit. Ku ja merë pushtetin, këtu e ke për detyrë, ti bindesh ati. Ti bindesh ati. Këtë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, nuk e nga thonë dietarët, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Por pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe thjesht ato dietarë që i përmendin këto çështje, kthehen do thonë te ajetet dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. Pasaj të fjale e pejgamberit alayhi salatu wasalam, kush ka me jetu për juve ose kush ka me pas për juve një jetë të gjatë, ka me pa shumë mos pajtime, thot që Fuzani hafidhahullah, ky është lajmërim, por përmban para lajmërim. Do thonë informim, i lajmëron pejgamberi alayhi salatu wasalam umetin e tij, e lajmëron se çka ka mendosur. Por njëkohësisht përmban këtu edhe para lajmërim. Edhe para lajmërim, do më thonë na, që me pas kujdes për ato, do më thonë, mos pajtimet. Dhe, atëherë, duhet do më thonë na gjatë ato mos pajtimeve dhe grindjeve, e ke për detyrë, kthehesh, do më thonë na, të suneti pejgamberit sallallahu aleyhi vesellam. Dhe thot që e Fuzani, hafidhahullah, kapu fuqimisht, pas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse të qon kjo me pagujt një çmim të lartë. Edhe nëse ka nevojë, domethënë që të paguish një çmim të lartë ose të madh. Kapu fuqimisht, pas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Addu alaiha bin nawajid, kapuni pas sunetit ten dhe sunetin e Khulefar Rashidin me zëmbadhat e tuaj, thot që e këfozani hafidhahullah. Kjo do më thonë me u kap fuqimisht, edhe me zëmbadhat, kjo të këmë thonë për pjekmërin që e bon njeriu, që nuk mjafton do më thonë aji kur është të u zhyt, edhe këtu kuptimi i zhytjes në bidate dhe në fitne, nuk mjafton që ti kur vinë ato valet e fuqishme dhe ato rrymat e detit, nuk mi afton që ti të kapesh vetëm maslitarit, po ti aqje të më thonë bën përpjekje të më dha dhe mund të mafë që me shkëtu vetën tante, që e shohë që më thonë edhe të nevojshme, në u kap me dhëmbalët aty masatit litarit. Se do në ti pa tjetër me gjdo mundësi, me dal jashtë dhe me shkëtu vetën tante. Ta është edhe në kuptimin fetar, ti do me shkëtu vetën tante prej devimeve dhe dyshimeve dhe epsheve dhe fitneve. Atëherë duhet të kapesh fuqimisht, edhe nëse të koshton, si që tha Sheikh Fuzani, hafidhahullah, një çmim të lartë dhe të madhë. Edhe nëse të koshton një çmim të lartë, edhe kjo çmim i lartë mundet me qenë edhe jetë ajote, jo me andru kështu me sytë hapura, edhe me qenë jetë ajote në pytje. Se këta libra që në kanë mri neve, edhe kjo dije që në ka arritur neve këtu sot, që ta mësojmë edhe musliman tër botën, ka njës që kanë vdek për këtë dhije. Ka njës, do më thonë, që kanë vdek me plot kuptimin e fjales. Me plot kuptimin e fjales. Prandaj thot që e këfuzani, hafidhahullah. Kjo, do më thonë, është simbolike. Ka apun i pasunetin tem, do më thonë, edhe me dhëmbadat e tuaj, kjo, do më thonë, se ajo është, do më thonë, shumë i përkushtuar. Që me shpëtu vetën e ti. Edhe kështu duhet me qenë, edhe kështu duhet me qenë do më thonë na muslimani. Edhe pasaj të fjale e pejgamberit alayhi salatu wasalam, wa iyyakum wa muhdathatil umur, dhe kini kujdes prej
çështje të shpikura në fen e Allahut subhanahu wa taala. Dhe këto domethënë muhtefat el umur, po që fozan hafidahullah, edhe nëse ato vepruesit i quajnë si të mira ose i shohin si vepra të mira, nuk mjafton domethënë që ai vepruesi bidatit më thon jo po kjo është e mirë ose qëllimi jem është i mirë, jo. Po thotë se Sheikh Fozani hafidahullah, kjo nuk të bën dobi. Dhe nuk të afron të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ajo që të afron ti të Allahu subhanahu wa ta'ala është janë ose janë çështje që Allahu subhanahu wa ta'ala ka bërë legjitime në fenë e tij. A është domethënë në librin e tij ose sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe prandaj përmenden ato dy kushte të njohura që duhet me i pas çdo vepër, dhe kushti i parë është përkushtimi, sinqeriteti për Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe kushti i dytë domethënë që me qenë vepra jon në përputhshmëri të plot me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ta ndikush që janë patjetër në çdo vepër, patjetër. Nuk mundi me thonë jo në këtë vepër domethënë më lejohet mua që mos me përmbush një kusht prej këtyre dy kushteve. Patjetër duhet të dy kushte në çdo vepër. Pastaj e përmend autori rahimahullah Shekhu l-Islam Muhammed ibn Abd Vahabi një ether të Hudhejtha radiallahu anhu, ku thot, kullu ibadatin la jetë abbeduha ashabu Muhammed sallallahu alaihi wasallam, fa la të abbeduha, fa inna l-awwal lem jeda alil akhir ma kalen, tattakullaha ja ma'shar al-kurra, wa khudu t-tarik men kana qablakum. Rawahu Abu Dawud. Hudhejtha radiallahu anhu i përkujton muslimanët, i përkujton ata lexuesit, dhe këtu për lexuesit janë për qëllim dietarët. U thotë domethënë çdo lloj ibadetit që nuk e kanë marrë si ibadet shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ju mos e merrni atë si ibadet. Sepse ai i pari, dhe këtu i pari janë sahabët e pejgamberit alaihi salatu wasallam, shokët e tij, nxënësit e tij, nuk kanë lënë domethën vend për ato që vinë mas tyre. Që këta domethën të hynë në çështje dhe thonë jo, edhe kjo legjitimohet, edhe kjo lejohet, edhe kjo është pjesa e fesë. Nuk kanë lënë hapësirë për këto çështje. Sepse feja është e përthosur. Dhe thot, kini frikë o ju dietar. Sepse kurra, siç e thotë Sheikh Fozani hafidhahullah, kur është përdor në kohën e selefut salih, janë për qëllim domethën dietarët. Ato si është transmetuar dhe më thonë, kur i kanë mësu vetë ajete, nuk kanë kalu të ajete tjera, për vetëm se kanë punu me to, i kanë kuptu ata, i kanë zbatuar, dhe pasaj kanë kalu të ajete tjera, me mësu dhe me kuptu dhe me zbatu. Dhe thonë, kanë pas kuptim dhe zbatim. Kur se thoshe e Fuzani Hafidahullah, ato të ma vonë shmit dhe të kohës son, janë kurra, ato lezuesit ose recitatorët, janë dhe më thonë ata që, ose një pjesë të madhe për tyre, që lezojnë, por nuk kanë kuptim. Nuk kanë kuptim të asaj që lexojnë, por vetëm janë domethënë të përkushtuar në shprehjen e germave. Që ne themi, pro, duhet domethënë muslimani me i përkushtu kësaj çështjes rëndësi, por ajo që është edhe më e madhe është kuptimi dhe zbatimi. Kuptimi dhe zbatimi. Dhe thot Hudhejfa radiallahu anhu, se kapuni pas rrugës së atyrve që kanë qenë para juve. Kapuni pas rrugës së atyrve që kanë qenë para juve. Do më thonë, sahabat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ata do më thonë, e kanë transmitu këtë fe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kanë punuar me atë që u ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ato janë nxënësit e ti, nxënësit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në transmetimin e kësaj fes dhe gjithashtu në zbatimin e saj, as nuk kanë tepru, as nuk kanë ngliju. Por, kanë qenë të kapur fuqimish pas asaj që u akalën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj, dhe jo është eteri i fundit të këtij librit, dhe në këtë përfundon autori rahimahullah këtë liber, është domethënë
ترانسميتيني. ترانسميتون دومثون الدارمي رحمه الله. چوش دومثون حديثي وسأثيري عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. كو ترانسميتوها دومثون سنزانسيت عبد الله بن مسعود رضي الله عنهم بليفشن paraderës së shtëpisë të tij, para sabaut, dhe kur delta ai domethën, kur dilte për namazin e sabaut, ato domethën i bashkangjiteshin në ecje deri në xhami, që ashtu me përfitu domethën prej tij, nga dia, nga sjellja kështu më radh. Duke qëndruar ata, duke qëndruar domethën ata, si thot Amr ibn Yahya, duke qëndruar në atë situatë, fa ja'ana Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Na erdhi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu faqal akhraj ilaykum Abu Abdurrahman qulna la ba'd. Do më thon i ka pyetur a ka dal Abu Abdurrahmani nga shtëpia e tij dhe ata u përgjigjën nxënësit e Abdul Mas'udit radiyallahu anhu jo ala nuk ka dal. Dhe siç e thot Sheikh Fozani hafizahullah se asaj kohë në Kufa ka qenë Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu anhu ka qenë domethënë mësuesi dhe muftiu i Kufës. Kurse Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ka qenë pushtetari, priesi i Kufës. Megjithatë që ka qenë ai pushtetar, ai priesi i Kufës, kur ka pasur diçka në xhami, në xhamin e Kufës, që nuk ka qenë e njohur për të në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, është drejtuar domethën të xhelesa ma'ana hatta kharaja. Atër ul me neve bashk, do thonë shikoni pushtetari, priesi, ul me nxënësit e thjesht. Duke prit dietarin. Duke prit domethën dietarin. Falemma kharaja. Edhe kjo është domethën ajo ai fiku i thellë që kur autori i këtij librit Shekhu l-Islam Muhammed ibn Abdul Wahab rahimahullah, el-Mujeddid rahimahullah, kur ka arf, do më thonë, el-Dar'ija, gruja Muhammed ibn Saud, Ali Saudit, do më thonë, ibn Saudit, i ka thonë, gruja ti, shko ti ta vizitojsh ato, ta takojsh, jo aj me tarë, se ajo është djetar, ti shko takoj me ta, se shu kanë vepruar dhe selefët, si që shohim këtu, do më thonë, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, që është vetë sahabi i nderuar radiyallahu anhu, dhe gjithashtu edhe nënën tjetër Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu anhu. Ather kur ka dalë, fa qumna ilayhi jami'an, do thon transmetuesi Amr ibn Yahya rahimahullah thot, u quetam kret, do thon që tash me i bashkangjit atit dhe vazhdojmë duke ecur drejt xhamis. Fa qala lahu Abu Musa, dhe i tha Abu Musa, Ya Abu Abdurrahman inni ra'aytu fil masjid anifan amran ankartuhu wa lam ara walillahi alhamd illa khayran. Do thon tash pak paras, pash diçka domethën në xhami, domethën diçka që unë refuzova, por nuk pash diçka që ishte e keqe. Atëherë fama huwa itha Abdul ibn Mas'ud radiyallahu anhu, atëherë itha Abu Musa in ishta fasatarahu. Do thon nëse ke jetë, atëherë do shohësh domethën xhami. قال رأيت في المسجد قوما حلقا جلوسا ينتظرون الصلاة في كل حلقة رجل. Domethën atë që e pashun në xhami, ishin njerëz duke prit namazin dhe ishin grumbulluar, ishin mbledhur domethën në rreth, disa rrethe domethën. Dhe çdo njëri prej tyre kishte në dorën e tij guralecën. Dhe njëri u thoshte kebbiru mia. Thuani 100 herë Allahu Akbar. Dhe ata domethën në rrethin e tij çka ishin e bëshin ata. Thoshin 100 herë, domethënë i numërojnë ato guralecat, 100 herë domethënë Allahu Akbar. Gjithashtu 100 herë la ilaha illallah, 100 herë subhanallah, e kështu e kështu me radhë. Atëherë thot Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, "Fa madha qulta lahum?" Çka u the ti atyre? Abu Musa radiyallahu anhu thot, "Ma qultu lahum shay'an intidharan ra'yak." Nuk u thash aty në vazh gjo. E pres unë, jam duke pritur une mendimin tënë, ose vlerësimin tënë për atë situatë.
Nësë të shkoni, dy sahab flasin tu, edhe kjo njëri është pushtetar, prijes, dhe pejgamberi alayhi salatu wasallam ka qenë në Jemen për davet, me Muaz ibn Jabal. I ka qenë në Jemen, me bota vet, me gjithë atë pozitë dhe dije, i thot, jam të prit vlerësimin tënë, mendimin tënë. Nuk tha unë edhe unë sova të pejgamberi alayhi salam, edhe unë qëndrova para pejgamberit alayhi salam, edhe unë jam ulur para pejgamberin alayhi salatu wasallam. Shikoni kur ja din, do më thonë vlerën djetarëve dhe ata që janë matë ditur. Atër i thotë Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu, a fala amartuhum an yuddu sayyi'atihim, a nuk i urdhërove ti që ata ti numrojnë gabimet ose mëkatet e tyre, wa dhimta lahum an la yadi'a lahum hasanatihim, dhe tu garantohesh atynve se veprat e tyre të mira nuk do humben. Do të thonë s'ka nevojë ti numrojnë ata. S'ka nevojë mi numru ato sa herë kanë thënë Allahu Allahu Akbar, e sa herë kanë thënë Alhamdulillah, sa herë kanë thënë La ilaha illallah, s'ka nevojë. Allahu subhanahu wa taala nuk ka humb aty në vend. Por ne të bëjnë vet llogari, domethënë për mëkatet dhe rëshiqet që i kanë, që më u pendu para se më vdes. Thumma madha wa madaina ma'ahu hatta ata halqatan min tilka al-hilaq. Dhe vazhdoj Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu duke ecur, dhe vazhdojmë edhe ne, deri sa erdhi të një rreth, do më thënë që ishin grumbulluar ata, dhe qëndroj pran tyra. Fa waqaf alejhim, fa qala, ma hadha alladhi arakum të snaun, qka është kjo që ju po e veproni këtu? Qka është kjo? Kjo mënyre, do më thënë, që ju po e bëni? Se këtu, do më thënë, fjala elhamdulillah, fjala la ilaha illallah, fjala subhanallah, janë për fjale ma madhështore. Dhe fjala ma madhështore, la ilaha illallah. Po me gjithat kërë kanë bërë ata në një mënyrë që nuk ka qenë e legjitimuma, atër ka qenë e refuzuar ajo mënyra. Dhe nuk u pranohet. Atër ata thanë, jabë Abdurrahman, Hasan, ne uddu bihi, et tekbir, o tehlil, o tesbih. Këto janë guraleca, o Abu Abdurrahman, janë guraleca, thjesht guraleca, që me ato i numërën dhe në thonë tekbiret, tehlilet, la ilaha illallah dhe subhanallah. Atëher, u tha Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu, fa uddu sayyi'atikum, numërojni mëkatet e tuaja. Ti numërojnë dhe në thonë mëkatet, gjunahet e tuaja. Fa ana daminun, an la yadi'a min hasanatikum shay'un, unë u garantoj juve se asgjë prej veprave të mira të juaja nuk do humben, nuk do shkon kot. Do më thonë atë fjalë që a tha Ebu Musës gjatë rrugës, po a tha edhe aty në aty. Jo para Ebu Musës Luan, para atynve Lepur. Se kollajo është para njerëzve sunetit më shfaqë se Luan. A më kurosh puna për plasjes këtu? U a tha të njëtën, a nuk u thej të janë qënve ti numrojnë gabimet e tyre këshu më rath? Prap të njëtën u a tha këtu e Abdullah ibn Mes'ud radiallahu anhu. U tha, wejhakum, ja umet e Muhammed, mjerë për ju, o umet i Muhammedit, ma asra helakat të kum. U thonë, sa shpejt po nëziton ju në shkatrimin tuaj. Ose sa të shpejt jini, do më thonë, në nëzitjen tuaj me u shkatru. Ha ulaj sahabatu nebijikum sallallahu aleyhi wa sallam mutawafirun. Këta janë shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, që janë do më thonë me të pranishëm, me një numër të math. Wa hadhi thiabuhu sallallahu aleyhi wa sallam, dhe kanë ala petkat e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, që dhe thotë do më thonë se periuda ishe shumë e afer pre vdekjes e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam dhe kësaj ndodhiz. Wa anjetu hulem tukser, dhe gjithashtu enat e ti nuk janë të thyra, janë ala do më thonë të pranishme të gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose të familja e ti. Walladhi nafsi biyadi, betohen Allahun subhanahu wa ta'ala, innakum la ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au muftatihu bab ad-dalal. Betohen Allahun subhanahu wa ta'ala, ose ju jeni në një fe që është më e mirë se feja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ose ju sa e keni hap një derë të devimit. Dhe thot Sheikh Arafat al-Hafidhahullah, nëse dikush beson një gjë e tillë se ka fen më të mirë se feja e Muhamedit alayhi salatu wasalam, ajo është kafir. Ka dal prej rrethit të Islamit. Ka dal, domethënë, prej
rrethitë islamit. Ose jeni do më thonë na duke hap derën e devimit. Atëre pan do më thonë se ishin të dyja të hidhura. Edhe ajo para e hidhët, edhe kjo e dyta e hidhët. Çka thonë? Kër ju ngushtua rruga, thonë ja Abdurrahman, ma arat na ila l'khajrë. S'patëm qëllim, vetëm se të mirën. Qëllimi jon ishte i mirë, do më thonë. Sinimi ishte i mirë. Atëheru tha. Do më thonë, kjo nuk e preku Abdullah ibn Mes'udin radiallahu anhu dhe më thonë, këta miskina, me dërtet janë bledhë këtu për khajrë, me jalen rrugën dhe të vazhdojnë. Jo, nuk e preku këtë, me bo, me emocionu, do më thonë. U tha, wa kem min muridin lil khajrin, len ju si ba. Sa e sa ka ata që duan të mirën, por nuk ja qëllojnë. Nuk ja qëllojnë, se mja qëllut veprat, duhet mi përmusha të dy kushte. Ikhlasi dhe pasimi sunetit e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Këtu është mja qëllu. Edhe u thot, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wassalam, haddathana anna qawman yaqra'una al-Qur'an, la yujawiz taraqiyahum. Vejmullah, ma adri l'alla aktharuhum minkum, thumma të walla anhum. U thot, dhe kjo është përkujtim për ata, që me u këthy dhe me u vedisu, u thot se pejgamberi alayhi salatu wa salam, ka thonë se ka me pas njërës që do e lezojnë Koranin, por nuk u akalun fytin këtu. Khawarij. Dhe unë e thot, kam frikë se ju jini prej atyrëve. Kam frikë se ju jini prej atyrëve. Në thonë, prej Khawarij. Edhe pasa u largu. Thot transmituesi Amr ibn Salama, Raina, amma të ulaike, el hilak, ju ta inunana, jomen në hrawan, ma al Khawarij. I pamë. Pjesën matë madhe për e tyre, ose pjesa dërmuese e tyre, ose shumica e tyre, i tyreve njerëzve që shenë tërmuar në gjami dhe ato rethe duke bëdhë dhikër dhe duke thonë se kemi vetëm qëllime të mira, i pam këto njerëz, egzakt këto njerëz, ditën e Nahrawanit, ishin në radhat e Khawarijve, kundër Aliut radiallahu anhu dhe sahabat e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Do me thonë, Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu, e pa se ku qonë kjo punë, ku po shkon kjo punë. Oshë si ku se fjale Sheikh Mukbilit, kur thoshe Sheikh Rabia për dikën së është bidaqi, edhe mas 10 vite ka medalë së është bidaqi. Edhe jo me thonë, e din gajbin, e din kësu, e din ashtu. Kjo është firasa. Kjo është a me kuptu, do me thonë, edhe me i vlerësu njerëzit. Do me thonë, e kuptu Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu, se ku po qënë kjoj do më thonë, se bidati do më thonë, s'jel një bidat tjetër, dhe si që thot që e Karafati Hafidahullah, nuk kanë bo njëzit bidat, për vetëm se kanë bo halal shpatën kundër muslimanëve. Gjdo bidatësi, gjdo grup të bidatit, ato 73 grupacione, 72 grupacione, 73, një është i shpëtuar, 72 grup, të gjitha ato 72 grupacione, e marrin shpatën dhe bën halal gjakën e muslimanëve. Edhe kryengritje kundër kushtat. Të gjitha ato. Dhe prandaj Imam el-Berbehari rahimahullah ka thonë, 72 grupe bojnë dua kundër pushtetarit, vetëm një grup bën dua për pushtetarin. Pse bojnë kundër pushtetarit? Se kanë bë halal gjakun e tij. Dhe pas ata që e mbrojnë, edhe ata janë qafira, se po e mbrojnë këtë qafirin. Ata janë dietarë, pastaj kush është me dietarë, edhe ata janë qafira. Abdullah ibn Mes'ud radhiyallahu anhu e pa se kush kanë këto punë. Edhe i paralemroj, do më thonë, me fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që janë kundër Khawarijve. Po nuk morën mësim. Siç e thot Amr ibn Salama rahimahullah, përfundimi ishte që pjesa e dërmuese e tyre doli kundër sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam në betejën e Nahrawanit. Dhe kjo betejë, siç e thot Sheikh Arafati hafidhahullah, ka ndodhur masi që Khawarij e kanë vrarë Abdullah ibn Khababin radhiyallahu anhu. Kure kanë vra Khawarijt, Abdullah ibn Khababin radiallahu anhu, atëherë Aliu radiallahu anhu, me sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, i ka luftu Khawarijt, dhe i ka shkatru dhe i ka vra. Abdullah ibn Khababi radiallahu anhu,
i përkujton prap Khawarij. U thot gjatë fitnëve ai cilosh i ulur është më mirë sa është në kamp, ai që është et, është më mirë sa që shpejton e kështu me radhë. Ata e thënë ke gënjur o armiku i Allahut. Don sahabiut, sahabi, si të dje kanë pa pejgamberin alayhis salatu wasallam, ata e thënë ke gënjur ti armiku i Allahut. Shiko kjo domethënë ajo, kjo ky takfallok domethënë i ftoft. A përdoret kjo takfallok i ftoft? E takwa el barit. Kjo është takfallok i ftoft. Që nuk është në realitet takfallok që këta po shfaqin. E vrasin sahabiun, pastaj e pyesin na, a bën me hangër molle dhe dardha prej çifutve. Kan kalu pran një kopshtit, edhe i thot njëni të kavarishve tjetrit, a bën të hajmë këtë mollën, një mollë me marrë një dardhë, ose rush. O thonë, gjakun e sahabiu, gjakun e muslimanit, me gjithë grun e ti, grushta zane, ja qajnë barkun, dhe gjithë lumi bëhet gjak, e vrasin. Sulun siri. Vinë ke dardha e qifutit edhe rushit qifutit, thonë, a bën të amanim këtë ose jo? Edhe ti, kur je, do më thonë, me atë logikën, do më thonë, me atë socializmit, me ndonë shiko qëfar dëvëshmëri kanë këta. Këta Khawarijt që sot që në njësoj. Nuk është punë se ata ai qetri që kanë thënë, mos mendoni se këta xhamati tek Kfirit nuk janë Khawarijtë. Se ata mendojnë se Khawarijtë kanë përfunduar me këta. Me vrasat e të sahabëve dhe nuk ka më Khawarijtë, jo. Edhe këta sot janë këta Khawarijtë. Që janë mesit Kutubin dhe Hasan el-Banna. Khawarijtë janë, puro Khawarijtë janë. Edhe bile matë këçi janë se Khawarijtë. Ato Khawarijtë pas kanë gënjy. Se kanë pa po gënjeva dola për fes. Këta gënjen ditën natë. Thon pse? Për dobinë e Davetit. Gënjen, për dobinë e Davetit, thot. Me gënjeshtra dhënë ta përhapin Davetin. Kure kanë vrapë Ibn Khababin, radiallahu anhu, atëherë, Aliu, radiallahu anhu, u ka shpallë luft, dhe i ka luftu, dhe i ka vrapë. Dhe si ka paralemruar pejgamberi a.s. Qëtu ka mendod me Khawarij, në gjdo ko, në gjdo sheku, kur ka mendale ata, prijesit e muslimanve, pushtetarat e muslimanve, do i luftojnë dhe i dushkatrojnë. Dhe, grupi fundit i Khawarijve që ka medal, kanë medal me Dejjalin bashkë. Se dhe Dejjali do thotë, do shta ata janë qafira, pushtetarat, hajdeni t'i luftojnë, ka me ausbukuru, do më thonë devimin. Edhe do dalin me të kundër muslimanve. Edhe prapë do mendojnë se janë në hak, do mendojnë se janë rrugën e drejtë. Prandaj, çka është për neve, çka mësojmë prej këtyre e thardhë, çështja do më thonë e mësimit të fesë dhe kuptimin të saj. Dhe gjithmonë të themi, do më thonë, këtë djetarët e më dhejnë. Që njeru mos me pa vetën, së është i pambaru. Se Khawarij që kanë pa, kur kanë qenë sahabët të gjallë, Ridwanullahi alehim, ato janë pavarësu prej sahabëve. Kanë thonë, ne kemi kuptimin tonë. Edhe janë largur prej kuptimit të sahabëve, Ridwanullahi alehim, për fundimi është ky. Që me bo halal gjakun e tyre dhe të muslimanëve. Edhe Sheikh Rafati, hafidhahullah, thotë, dhe me këtë e përfundojmë, se ky ether të Abdullah ibn Mesudit, radiallahu anhu, është prej efereve më madhështor që paralajmëron prej bidatit dhe që tregon njëkohësisht rrezikshmërinë e bidatit. Që ndoshta fillon çështja e vogël, por përfundon atje duke bërë halal gjakun e muslimanëve. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.